Është përkujtuar 83 vjetori i djegjes së kolonjës së Lushnjës nga forcat nazi-fashiste, në bashkëpunim me forcat balliste më 16 prill 1943. Aktiviteti përkujtimor u organizuar pranë lapidarit, simbol të kësaj njësie administrative. Pjesë e këtij aktiviteti ishin anëtarët e pasardhës të veteranëve, banorë të zonës, si dhe përfaqësues të organizatave të luftës. Të pranishëm ishin kryetarja e OVP Lanç për Bashkinë Lushnjë, Shqipe Gjoshi, kryetarja e organizatës së dëshmorëve Vasilika Gjergji, si dhe kryetarja e bashkisë zonja Riselda Sefa, e shoqëruar nga nën kryetarja zonja Maldrita Bardho. Gjithashtu morën pjesë nxënës të shkollës së mesme të bashkuar Thanas Bozo në Kolonjë. Aktiviteti nisi me intonimin e himnit kombëtar dhe vijoi me këngë partizane. Në përfundim, pranë lapidarit përkujtimor, u vendosën kurora dhe buqeta me lule në nderim të kësaj date historike. Fjalën e rastit e mbajti kryetarja e degës së Lanç Lushnjë, Shqipe Gjoshi, e cila referoi historinë e kësaj date tepër të rëndësishme për historinë shqiptare. Në emër të Komitetit të Veteranëve dhe Pasardhësve të Lançit Bashkia Lushnjë, ju përgëzoj për organizimin e kësaj ceremonie për të kujtuar 83 vjetorin e djegjes kolonjës me 16 prill 1943 nga fashistët italian, forcat balliste të ISA Toskës. Ky ishte një sulm i egër emizon ndaj forcave partizane myzeqes dhe banorëve të kolonjës. Luftime dhe aksionet e zhvilluara nga qeta e parë partizane që kryua më 26 dhjetor 1942 në këtë fshat, kundër ushtrisë fashiste i dislokuar në Libofsh, si dhe banda e ISA Toskës në zonën e Roskovecit, alarmuan forcat pushtuese, sidomos komandën e korporatës së 4 në qendër të Fierit. Kështu që më 16 prill 43 në mëngjes, para roja ushtrisë italiane, të ndihmuar dhe nga ballistët e ISA Toskës, sulmuan kolonjën duke bërë repreziale e tortura ndaj banorëve e grave e fëmijëve dhe duke vrarë njerëz të pafajshëm si Vasil Bozon. Lavdi partizanëve dhe banorëve të kolonjës që triumfuan dhe fituan mbi agresorin e egër duke i fituar besimin e mbar popullit. Lavdi popullit kolonjës që i përkujton këto ngjarje historike dhe datat. Një falënderim të veçantë përcolli në fjalën e saj kryebashkiakja Riselda Sefa, e cila u shpreh se historia mbetet rrugëtimi gjatë i brezave, duke ruajtur identitetin e një kombi në historinë e tij. Të nderuar përfaqësues të familjeve të dëshmorëve, të dashur mësues, nxënës, ashtu si çdo 16 prill, edhe sot 83 vite më pas, ne jemi këtu në Kolonjë për të kujtuar një nga ngjarjet më të dhimbshme në këtë zonë, ajo e djegjes së Kolonjës, për të nderuar ata 3 dëshmorë që i dhanë jetën në këtë ngjarje, por patjetër për të ruajtur historinë tonë dhe këtë ta përcjellim tek brezat e rinj, në mënyrë që historia heroike që kanë bërë të gjithë dëshmorët të mbetet dhe të ruhet në breza të tërë. Shumë faleminderit dhe shkollës e cila na u bashkua në këtë aktivitet, sepse patjetër pa patur të rinjt, ne nuk mund ta vazhdojmë ta ruajmë këtë histori. Shumë faleminderit dhe lavdi veprës së të gjithë dëshmorëve. Faleminderit. Më pas fjalën e mori kryetarja e dëshmorëve Vasilika Gjergji, duke falendëruar të pranishmit në këtë përkujtimore. Të nderuar pjesëmarrës, të nderuar përfaqësues të familjeve të dëshmorëve, të nderuar veteranë pasardhës veteranësh, e nderuara zonja kryetare e Bashkisë Lushnjës Riselda Sefa. Një falënderim i madh edhe për drejtoreshën e shkollës, e cila më ka mbështetur vazhdimisht, jo sot, po prej vitesh, kur ne e bënim festën e Kolonjës tek lapidari në Buzën e Gjades atje. Falenderoj shumë nxënësit e shkollës, të cilët do ta çojnë përpara brezat e rinj, do ta mbajnë gjallë ndjenjën atë luftë heroike që populli jon bëri, sepse ata janë gur themeli që lidhin ndër vite breza të tërë. Një komb pa dëshmor nuk ekziston. Aktiviteti vazhdoi me një mini koncert nga nxënësit e shkollës Kolonjë, ndërsa më pas 2 pasardhës veteranësh u shprehën për mikrofonin e televizionit Apollon mbi historikun e kësaj ngjarjeje. Në 83 vjetor sot,
me 16 prill të 43-shit, kolonja është djegur. Është djegur 2 herë fatikisht, jo 1 herë. Dhe djegë ka ardhur nga rruga e Firit, duke ardhur sipër, janë vrarë dhe 3 dëshmorë të kolonjës, nga Silboza bashkë me 2 shok tjerë të Ardenisës, dhe kjo ditë është quajtur djegja e kolonjës, sepse mori për masat atilla. Armiku duke ditur se kush ishte kolonja, mori për masat atilla dhe e dogji komplet kolonjën. Sot, 83 vjetë, ne përkujtojmë atë ditë të zezë para këtyre viteve që kryeballiste Isa Manastirliu ushtroi një dhunë të tmerrshme, një ditë Pashke, një ditë feste, që të gjithë banorët e kësaj treve këtu festonin Pashkët. Ai bëri reprezalje, i dojgji gjithë ato shtëpi, midis tyre u vran edhe njerëz.